Shikos po të ndëruar, po fillojme me emisionin të vlogu. Për sonde do të diskutojnë për aspektit të sprovës së qeverisës komunale, shikua në në prizmin e shkarkimit, apo dërheqës drejtorit për drejtori komunale për zhvillim më gëtë turizm, zotet e veraliti, i cili sonde është me ne për të diskutuar shumë aspekte ku fillon politika dhe ku fillon menagerizmi i profesionale po i mirëfilt. Zëtë Aliti, mirë se arë në emisionin tonë të formatit të një bashkëbisedimi pak me integral. Mirë se gjë e falem dhe e Të ju të drejtën do të kisha filluar prej një aspektit të raporteve të, në pushtetin lokal të koalicionit qeverisës, pasi shukur nga shumë aspekte basi jeni personi parit i cili pagunin një qmim kushtë me shtëkan me anë të dorheqës e juaj për shak të raporteve të brishta që zakonisht për në e koalicionit tona mes partive politike si një brishtësi i sistemi tonë demokratik në për po kalojnë. Si për i tua dorheqin dhe është vërtet kjo një vetë sakrifikim? E, falim dirit, Zotja Frem, shpërdoj rastin të përshëndese gjithë të leshiku se televizionit tema dhe të falim dirit që do të në njërë që një farëforme qëtëtarë të, të informohen nga dora parë për gjitha rjedhat e deri të ardhja e aktit të dorëheqjes si nga pozita e drejtorit për zhvillim ekonomik dhe turizëm dhe në një formë edhe të sqarohen ato detajet që qytetari nuk i din. Ëh është e vërtetë që un kam dorëzu dorëheqjen te kryetari i komunës Marem Sfarça, nga pozita e drejtorit zhvillimit ekonomik, ëh për shkak të disa situatave që u krijuan kohët e fundit rreth ëh qeverisë komunale të Ferizajit, gjithsesi rreth partnerëve të koalicionit ku uh, që nga ardhja në krye të uh, partis uh, të kryetarit uh, të degës Aliancë për Arminë e Kosovë të Zotit Gjavit Zariqi unë uh, un, në një farforme kam, kam qenë një zë kritik uh, rrëth uh, formës ardhjes të ti duke mos përfil uh, as statutin e partis po as regulorin për zgjede që janë organizdu në Aliancën për Arminë e Kosovës dhe një farforme po vazhdojnë kjo tradit e hakmarjes ndaj zërave ndryshë ose zërave kundër ose zërave që japin alternativat të tjera të konsideron si armik dhe po fillon një luft ndaj eliminimit të tyre dhe kardet e Një zëtë alitje si shëfë këtë kiri. jo imunitet kësha me kënë të përshtetet lokal ka shqin ndikime politike. Ku fillojnë në të vërtet fëqia politike dhe ndikime politike dhe ku fillon një menagerizm i mirëfilë, si që ka shë fillim. Pra rësu se këtë dërheqin e juaj e bërën paksa më me paradoxale dhe faktit se nga shumë raporte, apo nga shumë bindje dhe perceptime, ju jeni vlesua si dritori, ma së thënë maj sukses shumë, po si dritori sukses shumë. E orë një dritori në parë që e o hëqët para formatizimit, dhe më honë në dritori në kulturës, por edhe pas një formatizimi që e bëri zotisfarqa ju prapë në dritori në prezhvillim ekonomik dhe turizm, o disa rezultate. Po, është e vërtet, është e vërtet që unë ë, mandatën e parë në pozitë publike kam fillu si dritar për kulturin një dhe sport, edhe pse nuk përket me profesionin që të cilin e kam. Mirë po, ka qenë një sfidë ja zakonisht e madhe për mu, përshkak se ë, kam gjetë një bugjet të aprovuar, të miratuar nga, të përgaditur, realisht nga një drejtor Uh, ish drejtori për kulturu një dhe sport dhe unë kam gjithë një bugjet të përgaditur dhe përshkak se ne uh, mandatën unë kam marrë me 6 janar të vitë 2014 dhe sfida e parë ka qenë organizimet uh, për ditën e shenimin e ditës për arsi së Kosovës dhe fatë uh, nuk ka qenë një vitë uh, Nuk ka qenë një vit i let, po fatë ja kemi dalë që vitë i 2014 ka qenë një vit jazakonisht që i sukses i përket uh, aktiviteteve, festivaleve dhe jetës kulturore sportive në qytetin tonë. Për e, për këtë arsye dhe jam falendëruar edhe ndaj stafit të, të drejtorisë për kulturën e sport që kanë pështet dhe për krahin e kryetarit të komunës dhe kam përmbyll një vetë që kam gjetë një drejtori të ngulfatur me obligime, me borgje dhe kam dalë që ti realizoj të gjithë plan programin që ka qenë planifikuar për vitin 2014 dhe në të njëjtën kohë kam arrit që të shlyj obligimet e trashëguara gati 50% të obligime kam shlyj do të thotë në vitin 2014 ndërsa ndryshimet që ndodhen në vitin 2015 Gjithashtu në Drejtorinë për zhvillim ekonomik kam gjetë një drejtori me munges stafit për shkak se është drejtori e themelua reri dhe bugjeti viti 2015 ka qenë 18% ma i olë se viti 2014. Kanë mungu shumë projekte, kanë mungu shumë iniciativa. Kështu që nuk ka qenë vit i lehtë, gjithashtu për 2015-ën se kom pas një fat që gjithherë kom menaxhuar me buxhete të miratuar, të aprovuara të përgatitur nga e, ish drejtori. Dhe nuk është e lehtë që një drejtor të menaxhon me një buxhet ose të realizojë projektet të cilat i ka konceptuar ose ideuar një person tjetër. Kështu që është i buxheti i parë që un e kam përgatit për vitin 2016 ku ka pas një rritje prej hiç më pak se 76.68% është bugjeti maj se i vite 2015 dhe ku kemi pasur gjithsej 13 projekte kapitale për të realizuar në vitin 2016, mirë po fatë e deshë kështu që mës të realizaj, mës të përdor prapun këtë bugjet dhe këtë bugjet prap të vje një drejtar tjetër. Që në që se ja. në mes shifreve dhe, dhe flasim për rritje dhe për një menagjim mjaft racional dhe ekonomik, pëse jo edhe në aspektin zhvillimor lark pëmës, si atër të të, të qëkojmë problemet që një partijë cila dërgon një kandidat e tilë në një qeverisë lokale, prap nuk është i knashe me të. Ka dhe që që thejmë maja e zbergut, ka ndë një problem më të theksuar, apo thjeshtë është qasja e një shikimit të ngusht politik rrëth profilizimit të njëzve si pas nevoja të ngushta politike, jo si pas nevoja dhe më të gjërë, dhe më hanë të një uhejshje komunale. Unë po mendoj po që partit politike duke përfshi këtu edhe partit tjera jo vetëm Aleancën nuk po mund të largohen nga, nga ideologia e, e ideologia, ideologia klienteliste dhe nuk nuk po mund të lirohen nga, nga ajo, ajo barë, ajo vizion, përshkak se unë besoj që do tishtë imperativ i kose i si cilës parti politike që kuadrot që i pët rastit të udheqin me, me një pozit publike si që kam pasur unë dhe nëse ajkader realisht mërë vlerësime nga komuniteti, nga shoqëria komunitet, civile, nga, civil, nga gjithë faktere që ë, është vlerësu me, me si performansë pozitive, unë besoj që kjo ishte mënyra më e mirë, ë, ose forma më e mirë që ë, të ngritet reputacioni asaj partije politike nga ë, vjen kandidati. Për ndërsa, në partitë tona, realisht në kulturën tonë politike, këto kuadro i shojnë si rezik permanent brenda partijës dhe në farforme fillon një, një, një luft e pashpallur për eliminimin e tyre për shkak se i shojnë si rezik potencial në zgjede të ashme. Kjo logik, unë thash, nuk parim që të liromi nga, nga, nga kjo logjika klienteliste dhe se cili kryetar fatkesisht alianse e kam për cilë e fate jo të mira degën në Ferizaj, për shkak se gjithër ndrimet e kryetarve degës që nga themilimi saj nuk nuk kanë kaluar pa pa, pa thyrje e, pa të pa traditje. Mi zotëri të, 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 dhe... të punonin tjetër ju po thonë se kanë frikë nga një konkurrencë, kurse partitë ona ende në të vërtetë se kanë hap mirë konkurrencën e brendshme. As dialogin e brendshëm demokratik brenda tyre. Dhe mona, mund të thejme se partitë të unë janë andet e uzurpura nga një grupë njërzish? Uh, unë them që po, fatkecështë them që po, përshka këse uh, që është e thashtë edhe në hyrje të uh, këti debati, uh, që është thashtë edhe në hyrje që me ardhjen e Zotit Zarici ka fillu një luft në daj kuadrove që kanë qenë, uh, e kanë bajt gjallë aliancën, do thotë, prej nga, prej të themilimit e derë në ditë dhe sotme, ku unë jam njërë ndër pionjerët e Aleancës për armërinë e Kosovës Degan Ferizaj, ku jam kytë si antari thjeshtë, vetëm si votu si Aleancës dhe kam kalu në forumë në rinorë, kam qenë në kryetari forumë në rinorë, pas taj kam qenë zëdhënës dhe antari kryesisë, pas taj sekretari për gjelëshëm zëdhënës dheri në pozitën kur kam marë dhe pozitën e drejtorit për kulturin një dhe sport. Kështu që unë me merit i kam kalu gjitha këto, këto hapa edhe jam, jam grit n në këtë pozit ku ka marrë, ndërsa uh, uh, me ardhjën e Zotit Gja Gjavit Zërici, ka fillu realisht një luft të brendshme nda eliminimit të, të, të brumit të aliancës që ka qenë në Ferizaj dhe, dhe të arria... kriuar një grup oh. një grup i cili, i cili mund të menagjat lend me ta dhe mund të kaluan edhe vendimet që janë në kundërshtim me politikën kadrovike edhe me, me realitetet edhe me parimet e shëndosha për kadrot për që Kjo është besedit drejt për drejt për me gjithat më duhet të kthejmë pak prapa zotë alitjet të kamëse në ardhjme zote zariqi e sigur alianca u rritë dhe për herë të parë u bo pjesë qeverisis, e qeverisisë lokale, ata e mori 5 nëritëri. Dhe shikuar nga këtë nga këtë këndë vështërim, Zotë Zariqi e rritë e aliancen, apo e fuqizoj një farforme. Qoftë proje ti politike, dhe... qoftë organizimi. Unë ndaj një mendim ndryshe, Zotë Demiri, për shkak se Alianca për Armërinë e Kosovës nuk mund t'i atribuohet ai sukses ai arritje e Zotit Xhavit Zariqi, për shkak se e, edhe në partitë të tjera në realitetin e krijuar në Kosovë kemi pa po që shumë figura që kanë qenë shumë më të fuqishme se Zoti Zariqi kanë bë ka, ka përcimin për parti të tjera ose ose kanë themeluar dhe nisma të reja mirë po foti tyre vdit se si është dhe unë them që momentumi ka qenë i krijuar që Alianca ka pas një ekip të re me ardhin e Zotit Naim Ferrati në krye të Aliancës për Armërinë e Kosovës në vitin 2012 ka qenë një një organizim i jashtëzakonshëm rreth Aliansës për Armëninë e Kosovës dhe një ekip që na kanë pas lakmi të gjitha partitë politike në Ferizaj dhe është krijuar një momentum i ri për Aliansën për Armëninë e Kosovës dhe ky sukses, un them që ka arritur ka ardhë shkaku i listës për asamble komunale që ka pasë alianca për Armerinë e Kosovës, ka pas një listë me kadrat të dëshmuara dhe të pastura dhe të pastra, të pashtra, të pashtra. kështu që me një karjerë dhe me një bagaj të pastur dhe ajo ka qenë arsyja pëse alianca ka, ka bërë një rritje të votës. Ndërsa i përket Zotit Zariqi, pas marjes e pozitit së nën kretarit komunës dhe 5 drejtorive nga alianca si partneri koalicionit, ne si që dim, zjedet nacionale janë organizu 6 muaj pas marisë mandatit dhe Zoti Zarigi ka qenë njerën nga ka kandidatët për, për parlamentin e Kosovës dhe ka rritë të i marë vetëm 1.600 vota, do të thotë asë 50% e, e, e votave të partijës që kanë qenë dikun 3.200 vota. Do të thotë me një pozitë jo, jo e vogël të nënkretarit komunës dhe 6 muaj pas filimit të qeverisjes do të thotë alianca për armërinë e Kosovës ka pas ramje në 50% votav dhe Zoti Zariqi 50% më pak se sa partia që ka marrë për zhjetë nacionale. Mi, Zoti Aliti, ju khatë se partia se kun nuk i dëgjoj zërën e kunder të juajin, të shprejur edhe brenda strukturat të salj dhe një farë formë ju dëtëroj që të, të, të tërhiqin nga postë i dritorit. Cile është që nërimi juaj nda i partijistash? A do të thotë që rëjuz nuk dhe ta në dëgjani të shpartim? Uh, A vazhdoni me një fjal të jeni antari e lehansës? Unë realisht, afrem që që thash edhe, edhe, edhe në fillim, Zotë i Zaricë ka fillua dhe në përbërjen e kryesisë e kaluar që ta inicaj një shkarkim timin, mirë për ka hasër në kundërshtim të ashpër, dhe një farforme janë shu ato ambicje, dhere sa janë organizuar zhjetë e reja, do të thotë brenda partis, dhe dje që me statutin e alianzës për armërinë e Kosovës, kryetari i degës se propozonë përbërin e kryesisë së re, dhe në këtë mënyrë Zotë Izariqi partinë, do të thot kryesin e degës e ka mush me familjarë, me një pambesa dhe ndurë dhe dajalarë, shto që nuk e ka pas problem që të propozoj edhe, edhe edhe propozime për shkarkimin tim dhe nuk e ka pas të vështirë që ta kaloj këtë, këtë propozim, që unë kam ofru gjitha dëshmit që nuk ka të bëj rrëth performansës, ose që i kam shkaktu një dam aliancët për armërinë e Kosovës, për kundra ze, si që thashtë dhe ju të gjitha raportet të regojnë se si kam qenë njërën drejtorët më të sukseshëm të qeverisë farqa, dhe një farforme kjo për shpërblet me, me një kërkim për dorheqe, për shkarkim për inate të tia personale ose patetike, nëse mund të them, e, për shkakt apetiteve të smura që sëni së të kalojnë vetë vetën, dhe ka orë dhe vendim që unë nuk e kam pranu, se kam di që është Një, një hakmarje drejt për drejt ndaj me, jo nuk i sjell mirë asë aleancës, asë as procesit. Ndërsa, realisht kom prit një reflektim edhe nga aleancëa qender, ku unë kam pas biseda edhe me kretarin Zotë në Ramush Haradinaj dhe i kam spjegu të gjitha, të gjithë problematikën që është ka ndodhë në degën e Ferizajt. Një far, farforme ka hasë në, has në veshtë të shurdër dhe realisht një farforme jam i dëshpruar me, me qasjen e degës aliancës dhe për, për mësë reflektim pozitiv duke e ditur se si që thash, unë kam qenë njërë ndër pionerët e Aleancës dhe kemi mbaj gjallë uh, Aleancën në Ferizaja dhe në momentet më të vështira kur Zoti Haradinaj ka qenë në hagë dhe uh, dhe personat si Zoti Zari nga një parti tjetër janë talë ose kanë bërë shaka me, me partin tonë dhe sot uh, mendojnë që vetëm ndrimi i petkut nga një parti politike në parti tjetër mendojnë që mund të japën afinitetet tjera ose, ose uh, ideologi tjera. Unë të them që kjo është gabim, se kalimi nga një parti tjetër në parti tjetër nuk t'i ndron apetitet ose nuk t'i ndron virtitet që i ke ose ose kualifikimet që i ke. Kështu që vetëm është një ndrem për arritjen e synimeve të tyre personale dhe nuk ka të bëjë me programin, nuk ka të bëjë me vizionin ose me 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 Zoti Aliti shpesh herë jashtë këtyre fërkimeve të, të brendshme politike, ju, ju jeni sulmuar edhe formalisht apo jo formalisht edhe nga aspekti se sikur Keni pas një konflikt interesi në mbrojtja apo në ngritit e qëshës planeve regulative, kur ka qenë fjala për një parcel të familjes më të gjërë të në Haliti ku pikërisht ka lidhe problemet më të mëdhe në urbanizm. Ka qenë kjo dhizja parë të kam kushtimisht të prishës e prishë, raportive? Uh, jo, zotja fremun, që shë thash, uh, që nga fillimi kam qenë një zekundër rrëth proceseve negative që ka ndodhe në Aliancën për Armininë e Kosovës, mirë po kam qenë një zekundër edhe sa i përket edhe... edhe Mjërës e menagjimit edhe brenda komunës. kam qenë një zekundër uh, dhe asë njerë nuk jam pajtu, përshkak se jam mundu të ta të regoj që unë jam drejtar i gjithë qytetarve të komunës e Ferizajt dhe nuk unë jam realisht i deleguar nga një parti politike, mirë po shërbimi më i mirë që mund të i bëj partis politike dhe qytetit Ferizajt është ë, që t'jem në një një drejtar me parime, që jem një drejtar ku jam në shërbim të gjithë qytetarë dhe ata të cilët kanë nevoj për shërbimet e drejtorisë. A mund të theme që ka e tonë ju mungon kjo qasë që me të marrë dityre në nuk është më vetëm antari i, i një partijë? Nuk, nuk e besaj, së arsua pëse është kërku edhe, edhe dore që a ime është pikrështë për, për shkat të këtyre parimeve dhe personalitetet që kam që nuk kam pranuar të jem pjesë vegele askujt dhe parimet dhe qëndrimet e mija i kam broj dhe do t'i mbroj edhe së detutje në interes të qytetit dhe qytetarve. Dhe kjo, kjo, kjo është arsua kryesore ndoshta edhe sa, sa i përket dhe planeve regulative të cilën e, e, cekët zoti Demiri. Unë kam qenë një zekunder dhe vazhdoj të jem kunder se aj proces është i manipuluar, është një proces imontuar, është një proces që është duke degraduar qytetin e Ferizajt dhe un besoj që ajo ajo pun një herë për gjithmonë është mbyllë, dhe personat që kanë iniciu duhet të shkojnë në përgjithësi, mirëpo fatkeqësisht ë Si që shijet nga, nga këndveshtrimi qytetar shpesh herë të, të vje në mend që ndoshta, ndoshta edhe, edhe organet e ndjekës ka në gjendë politike dhe në momentet e caktuara edhe i, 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 i zvaritin. Nuk shpeshëm se rikthimi i kësaj që në rishqyrtim, i kësaj procedurës e ndrimit dhe, apo e revidimit e planeve, nuk do të ketë sukses? Nuk do t'i përmisa nga bimet? Unë nuk besoj që do të t'ketë sukses përshkak se ato vendime që janë marrë që dhe që janë këthy nga ministria dhe nga komisionin tërë ministror, asë njëherë nuk e kanë marë tretmanin e, e, e duhur në asamblejnë komunale dhe asë njëherë nuk janë ofru dokumentet të cilat i ka kërkuar edhe asambleja komunale dhe asë njëherë nuk është qaruar në mënyrë shumë të sakë dhe precizët se në realitet se qëfar ka ndodhë, ku gjithë ato ndryshime ose ato inicime ndryshime si pas ligjet për planifikim hapsinor është decidiv e ciku se në cilat raste mund të inicot ndryshimi i këtyne planeve regulative kur paracitën pengesa që të mos funksionalizimit të projekteve madhore për qytetin ose kur paracitën penges për zhvillimin e qytetit, që do të thotë se këto ndryshime që janë paracitë nuk kanë të bëjnë me pengesat ose me gjatë gjatë gjat realizimit të projekte madhore për qytetin, mirë po kanë qenë vetëm e, ndryshime për interesa personale të e, personave të cilat i kanë inicu. Dhe unë presë që do të merë një përfundim dhe personat e, që kanë inicu këtë form, do të marim e, denimin e meritum se e, qyteti është një kaos urbanistik dhe unë pres nga organet e drejtësisë dhe nga ministria që të reflektojnë dhe ato gjithë ato vendime që janë marrë në kundërshtim dhe gjithë ato manipulime realisht që janë bë që ta marrin dënimin e meritum se asnjëherë qyteti nuk do të hesë përpara nëse ju mshefët e vërteta dhe asambleistat dalin para një akti të krym dhe një farforme nuk e dinë se shka po vëtojnë. Mirë, zotë Aliti, kema shumë aspekti për diskutuar, po do të bëjmë një paus të shkurt për reklam dhe pasta dhe të rikëthej me sërish në bisedin, për shumë aspektet të pasojës së ndërprejrë së një detyre që ofte në aspektin investimeve, po pse jo edhe të hartimeve të strategjive për të armën. Një blok i shkurt reklamash e rikëthej me sërish. Pas një blok u reklamash, që gusë të ndërrua rikëthej me drittar, në bisedin tonë, me enverhalitin e shdrejtor në drejtërinë komunale për zhvillim ekonomik dhe turizm, për të diskutuar shumë nga shkacet të e tërheqës e ti, si edhe për pasojt e ti qofshin e rafshën personal, apo edhe në aspektin e plane dhe menagjimit të shumë projekteve të cilat kanë betur në rrugësi, i për si edhe të prerjes apo të ftofjes e investitorve të huaj me rastin e ndrimeve të kuadrave të shpeshtë. Zote Aliti, konsideroni që ka pasoja të ndrimi i drejtorve në një periud kur vehen kontaktet, kur kriohen projekte për investime, për donacionë? Qëpa uh, pasoja mund të kene kështu? Unë pa tjetër që do të ketë pasoja, zotit dhe mire, se si që thashtë dhe në fillim, që asë njerë nuk kam arrit të menagjemi një bugjet që kam përgaditur vet, ose me projektet kapitale që kam ideuar dhe përgaditur vet dhe e di se si do të realizohen. Dhe mëna, është një pa e qeverisës? është një pa duke parë për që edhe specifikisht të marim drejtorinë e zhvillim të ekonomik, ku është një drejtori e themeluar eri, dhe ndrimi, do thot të thotë, në gjatë dy viteve të të dy drejtorive, të, po. të tre drejtorve, unë them që do të ketë pasoja në, në zhvillimin e, ekonomik të qytetit, përshka se vetëm sa viti 2016 është fillimi i realizimit të bugjetit 2016-ës, ku, e, si që thash, e, kemi pas e, një bugjet 76% më të masë sa viti kalum dhe kemi pas dikun 13 projekte kapitale ku janë prit e, të realizohen, ku kan, kanë qenë të parapan të vendosin bazat e zhvillimit ekonomik dhe zhvillimit e turizmit në qytetit tonë, përshkak se kanë mungu shumë dokumente strategjike bazë, në mënyrë që të identifikojmë të gjitha ngecjet, të gjitha mundësit dhe potencialit që ka qëteti Ferizajt për një zhvillim të qëndrushëm. Kështu që viti 2016, si pas mendimit tim, ka qenë një vit ku kemi dasht të vendosim themelet e një zhvillim të qëndrushëm, ndërsa ta shëndrimi i drejtorit, të asoj drejtorie dhe ardhja një drejtorit tjetër nga jashtë që nuk asë një dit përvoj në jetën publike, dhe as një kontakt të filot rishtas me kontaktet të reja dhe me besida të reja për gjitha projekte që kanë janë pasoja. konceptu, do të ketë pasoja evidente. Ta shme pasu si juaj, ka pasar si juaj. E, keni pas rast të takoni? Keni pas dhe një khirin nga anë ati që të veni një komunikim, s'pako të bërë një bartje institucionale të detyrave? Uh, unë realisht uh, drejtorin e tanishëm e nja, e nja që një ko, dhe kam raporte shumë të mira me të, dhe unë ditën kur është emru drejtar, i kam telefonu dhe i kam uru për detyren e rejtë që kam marë, dhe i kam ofru bashkëpunimin tim dhe jam i gatshëm që nëse është nevoja ti ofroj gjithë ndihmën time, mënyrë që këto projekte që janë planifikuar për vitin 2016 pak të paktën mos ngjecen edhe buxhetet të shkojnë në suficit dhe do të jemi gatshëm për atë sa do të ketë nevojë për ndihmën time. Edhe deri tash nuk keni vënë në kontakt tjetër. Jo, për shkak se ka qenë ditë të para njoftimi me, me stafin e drejtoris dhe me, me akomodimin e ti dhe po besoj që nga dita hën pse jo dhe të kemi një takim të përbashkët dhe të bisedojmë për projekte që kanë qenë në proces të realizimit dhe e, unë, si që thash, do t'jemi gatshëm për sa do që t'ketë nevoja i përndimën time, unë do t'jemi gatshëm të ndimojës, thash që kam dashur të të promovoj një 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 formë të punës ndryshe nga nga drejtorët e tjerë, ndoshta nëse nëse mund ta them këtë, në mënyrë që të jem në shërbim të qytetarëve, dhe në interes të, të projekteve që kanë për qëllim zhvillimin e qytetit të ferizajt dhe për mua shumë pak e rëndësishme se kush do tjetë drejtar, të jetë drejtor në drejtorinë e zhvillimit ekonomik most, nëse mos jetë kë mund të jetë dikush tjetër, ë dhe un nuk do të udhëheqem nga nga politikat, nga ideologjitë e, e personave të tjerë në hakmarrje ose në bojkot ose në shantazhe, ë duke sakrifikuar të gjitha projektet për qëllimet tolta, kështu që unë do të jem i gatshëm që ta jap ndihmën time për atë sa do të ketë nevojë drejtori i ri dhe do ta bëj kalimin e të gjithë dokumentacionit dhe të gjithë projekteve në shërbim të tij në mënyrë që, më që të vazhdoj. Mirë zot Ali, në ndërkohë keni pas shumë takime zyrtare dhe keni arritë mbasi të prekni atë dinamikën dhe ritmin e investitorëve të huaj përse jo edhe interesimit e tyre për aspektet e caktuar e ekonomikën në hapësirën tonë dhe në qytetin tonë, si mund të tipizoni krejtë atë bashkëpunim njësën nga faktës se për kondër që shpesh herë janë përmendur shumë investimit të mundshme, si kur asë njëri s'kanë gjohë me, me përmasa që farë janë përmëtu të them të drejtën në rrëth investimit... Qëllë e kemë ato pikat të dërë të, të, të mbasë që ne, ne nuk për mund të i, i kalonjë? Huaja është pak problematikë situata në Kosovë. Ne nuk jemi duke kryuar ambient të favashëm për investitorët vendorë e për të huajtë. Kjo situatë politike cila mbretranë në Kosovë, unë besaj që është mesajtë... Ka reflektime, mendoni? Ka reflektime, jazë akadinsht negative. Një mikë imi sot tha, po si të vinë investitorit të huaj kur edhe, edhe shtepia kryeministrit gjuhet me më dhe ta? Për këtë arsia si, uh, deklarimi, deklarimi, i kryeministrit në kuvendin e Kosovës, uh, realisht uh, jep uh, do, do të thotë shumë, uh, përshkak se një farforme, një farforme uh, e, janë dërzuar një farforme. Hmm. Si shtetë jemi duke dhe, dhenë sinjale që jemi duke dërzuar para para e, akteve do të thotë se po funksionon e, e, struktura shtetërore dhe është një një mesazh shumë i keq që i dërgohet investitorëve dhe miqve tan. kështu që kjo citat po besoj që është në disfavor të promovimit të Kosovës për investitor të huaj dhe e, saj përket komunës të Ferizajt, unë them që gjatë e, vitit 2015 kemi pas fatin ju ndështëta qatë që, që nga, nga e, angazhimi shumë i madhë e, nga komunë e Ferizajt, mirë po me atë mundësi sa kom pasu në kontaktet që i kum zhvillu, do të thotë me dy investitor, njëri nga Zvisra dhe tjetër nga Gjermania kanë fillu kanë fillu punën në qytetin tonë, ku kanë qenë edhe të prezentuar edhe në televizionin tuaj, Hunjeri është nga Gjermania që ka fillu me qepjen e ulseve për stadiumet VIP, do të thë që ka punësuar 12 persona dhe është duke planifikuar rritjen, kemi pasër edhe takime tjera. Gjithashtu, kemi një biznes nga Zvicra, e cila meret me polirimin e orve zvisrane, e, e cila ka të njëtë në fabrikë në Zvicër, në kantonin Nushatel, dhe ka punësuar 10 persona për fillin, ku ka filluar prodhimin dhe unë jam në kontakte të vazhdueshme me ta, janë duke punuar dhe puna është duke ju shkuar mirë, kështu që i kemi dy histori suksesit që janë do të thotë në vitin 2015 që po vazhdojnë sot e tutje. Fatë mërësish që janë bashkat dhe tartë unë dhe njojnë realitetin, e njojnë situatën në, në, në qytetin tonë, në Kosovë, dhe kanë marrë guzimin realisht që të investojnë dhe të hapin këto prodhime në qytetin tonë, ndërsa sa i përket investitorve të huaj, unë po besoj që kjo klim nuk është e favarshme për që të mendojnë kapitalin e tyre që të asilë në Kosovë, kur kemi një një situatë të bresht politike dhe të sigurisë. Të këtëm pak rafshit personal, mba base largimi prej pozitës e dritorit, e, në basën e shumë vendet të botës për cilët edhe me një zgjidhje që du të ofronë në këtë rast komuna apo institucionit tjera. Por të ne e si kur harrot këtë fakt, harrot gjithë dhe përgjësi dhe prej pozitës e dritorit njeri ju mbetet pa asë një dityr. Cile është raporti me ju, është ofruar diçka në kuptimin e një perspektive, pavarësish për asaj që se ju kini një biznis, të cilën e zhvilloni me, me sukses. Cilën në këtë aspekt, qëfar janë planet e juja për të por shikuar edhe në aspektin e zgjidhjës, po më interesën ma tepër për hirët të qytetarve, po për hirët të, të funksionimit të shtetit, se kështu kanë qenë edhe raset me pozitët të krytarve, e kryetarve, në që se humë zgjidhët të mbetë të shpas një post, që se jetë rritar mbetë të shpas një post. A është kënë regullë që nga këndveshtimit i një personi i cili veqë e ka prijetu një, një faktit tjilë? do shta gjitha emeta e meta e kësaj, Zotit Demiri, është mungesa e ligje që i regullon këtë, këtë punë, Dhe gjërë sa është e regullume me legjë, unë besoj që mbetet në vullnetin... Kështu është? Si, si është, si edhe mbetet në vullnetin e, e dikujt nëse, nëse ka një obligim më shumë moral, se sa që ligjor për sistemimin e... Po kjo reflektohet si dekorajim për njështë si që, dekorajim, që të marrën dhe me, me përgjithësi? Absolutisht, kur kjetë parasysh që e, në gjatë ushtrimit të, të funksionit si të kryetarit komunës ose të një pozitët të drejtorit komunal paga që ofrohet për atë pozitë nuk është dinjitoze duke pas parasysh për që ka kryetarit komunës dhe drejtorit komunal në raport me, me angazhimet ditore që i ka dhe përgjithsin që ka, kështu që as paga nuk është dinjitoze, dhe kur këtë parasysh që edhe pas përfundimit të mandatit mund të ngelesh edhe, edhe pa punë dhe as një, as një benefit tjetër, unë besoj që është mungesa ligjore që i regulonë kët, këtë qështje. E, ndërsa, sa i përket rastit tim, unë fatmesysh që, që që qëtë ashtë ju, u dhe një biznes që Zvicran, që më, kemi një prodhem që gjitha produkte tonë eksportojmë në tregun Zvicran dhe unë me të përfunduar mandatin në drejtorin e zhvillim të ekonomik, ju për... kam këthy biznesit tim dhe po vazhdoj punën dhe nuk e kam pa tjetër asë nevoj që të angazhohem dikun tjetër aqë ma pak në komunë në Ferizajt në këtë përbërje. Dhe unë mund të them që kryetari së edhe publikisht e ka deklaru që një farforme është duke o angazhuar që të më sistemoj me një pëzit dinjitoze dhe ka, ka pasë një deklarim edhe në studion tuaj këtu. E, mirë po, unë në do ta vlerësoj edhe nëse më ofrohet ajo do ta vlerësoj nëse ia vlen ose nuk ia vlen dhe ndoshta e... a do të thotë që kjo ofertës ose fvacë do të vie pa ndonjë angazhim të ri politik vetëm një, një angazhim unë do të them që nuk e kam patjetër të kem një pozitë E, politike, për shkak se si nuk jam i papun, dhe aq ma pak që të adërojme një parti politike për një pozit e, për një pozit pune. Kështu që ndoshta ma ofra në dhe mundësijës sepse jam i panvarur dhe financiarisht dhe nuk kam asë një arsye që të bëj kalime politike për një vend pune. Nëse ma kërkon nëse ma kërkon kryetari i komunës që mendon që bagajë jim profesional mund të jetë i nevojshëm për të udhëhequr një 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 dikaster ose një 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 pozitë për të treguar përvojën time, për të dhënë rezultate, për të dhënë kontributin tim me një pozit, do të mendojmë, do, do, do të do të edhe do të mendoj ë që ta ushtroj. Mirë po nuk e kam patjetër. Gjithashtu, siç thash, un kyçja ime në pozita publike nuk ka qenë sepse kam qenë nuk e kam konsideruar se vend pune, mirë po kam dashur që përvojën time që kam që kam pasur në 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 edhe në Zvicër, edhe në Kosovë, jam munduar që ta ndaj edhe me, për qytetin tim dhe ka qenë angazhimi im, ka qenë fisnik dhe unë besoj që ja kam dalë për këto 2 vite gjatë angazhimi tim në komunë e Ferizajt, unë besoj që kam dhanë një model se si punohet në interes të qytetarve dhe si mos stjesh vegëll e dikuj dhe si mos stjesh të dirigjohesh nga dikuj dhe kam përfundu besoj me faqe barë dhe ju kam këthi biznesit tim pas të një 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 Ka dhe që ka mundësia të keni menduar për këtë? është, është mundësia që t'jem edhe e, në asamblenë të Ferizajt, përshka kë të disa lëvizjeve po? që ka ndohë përshka kë konfliktit interesit nga një antar i aliansës që ka mbajt pozitë edhe në gjikatën komunale dhe në asamblenë komunale, Shtu që është kërkuar që ta liraj njërën pozit dhe... Jeni në rand listës pas ju? Gjithashtu ka ndodhë edhe antari tjetër që një farforme është betu si antari ri i asamblesë komunale, mirë po nuk disen nëse ka të drejtë të ti mbaj të dyja këto pozita, përshka kësë është rënë dhe pozitën e antarit bordit në kompaninë publike, publike bivurkacioni, dhe në radhë do t'je mund, mirë po do t'ashojmë se si do të rrje dhe citata politike dhe ashtu ashtu edhe nuk kanë betur shumë edhe një vetë nga zjedhjet e ashme lokale dhe gjithë këto procedura marrin kohë, kështu që ajo do tjetë mbetë të shohet nëse do të mvijë rada mu se jo. Dhe të liti, në të mbaroj me atë që filluam, koalicioni në mes aliancës të LDK-së patë filluar me një entuziasm dhe me përëntimet të mëdha për një qeverisje hëllësisht demokratike dhe shumë të sukseshme. Shikuar nga kjo prizëm ma shumë se dy vjetë të gjyës në base, apo ato jemi dikun, si e shëkon rrjedhën edhe si e shëkon përfundimin në këti koalicionë? Uh, unë të thashë që gjatë uh, kosë fushatës uh, para zgjëdhore, uh, Alianse për Armini e Kosovës ka pas një ekip jazakonesht dinjitoze dhe një ekip të mirë ku po vizioni, vizioni ynë ka qenë që të ofrem një qeveri ndryshe, me një ekip të re, me në krye kryetarë e saj Naim Ferati, dhe ide, ideet të tona kanë qenë krejt ndryshe mirë po pas hyrës në koalicion, do të thotë me lidhën demokratikët Kosovës dhe pas ndryshimeve që ndodhen në kryet të partijës me ardhen e Zotit Zari në vend të Zotit Naim Ferati, si duket edhe kjo rrugë ndryshaj dhe nuk ka rritëm që ne, si ekipe rej aliancës, të implementojmë ideologi tona ose vizionin tonë për një qeverisje ndryshe. Dhe pikresht unë besaj që kjo është edhe hakmarja drejt për drejt në dajmeje, Uh, me ndane që nuk kanë gjatë qeverisë e ndryshe? Nuk kanë gjatë qeverisë e ndryshe. Apo nuk, nuk kanë gjatë saj... me, me dyptrinë qëfar e dëshëruar? Unë, në, saj përket uh, uh, alianësët për armën e Kosovës mund të shprejem, uh, për LDK kënë nuk besoj që kam kompetenca që të flasë. Mirë po saj përket alianësët për armën e Kosovës, unë po besoj që nuk ka pas mundësi me donat maksimumin ose vizionin që ka pas për një qeverisje ndryshe në qeverinë komunale. Si duket është devijuar, është devijuar pak rruga për cilën edhe jemi angashuar gjatë fushatës. Ndërsa... Saj i përket funksionimit të koalicionit, unë un për vete kam pas një bashkëpunim të mirë me, me kryetarin e komunës Zotin Sfarqa dhe unë jam njëri institucionalist dhe kam respektu institucionin e kryetarit komunës dhe për ne vije par komandu se është kryetari komunës përshka këse edhe në kryetarin e gjithë të jemi të mruar nga kryetari komunës, ndërsa kryetarit është i zgjithën nga vota e poplit dhe është kryesor i gjithë ekzekutivit. Kështu që unë kom pasë raporte të mira me kryetarën e komunës dhe vazhdojtë kem kontakte edhe sot e kësaj dite. E, unë për vete kam dhonë kontributin e, tim gjithëherë në shërbim të qytetarve dhe besoj që kam dhonë edhe një model në dryshet e qeverisjes ndërsa e, saj përket koalicionën në besoj që do të vazhdoj dherin në përfundim të këti mandati dhe e, e, ndoshta mandatin tjetër do të mbetet edhe të vazhdojnë në bashk, e, ndoshta një një koalicion parazgjëdhor ose do të mbetet nga organet e partijës. A mund të, të dë qëndrojnë dëmërsi. në konstatimet se në base koalicionin nuk ka mund të eqë ashtu se që do dhe ashtu se që është planifikua njësër nga faktis se në gjau koalicioni tjetër mes PDK-së dhe LDK-së një qendrë dhe a ka pas reflektimin e këtë drejtim? Uh, unë uh, uh, kur kemi vendosë për uh, futjen në koalicion me lidhën demokratikët Kosovës, ne kemi ma një vendim të pavarur dega në, në Ferizaj, për shkak se në atë kohë kam qenë pozitën e sekretarit të përgjëshëm të partiz dhe kemi othes gjitha uh, edhe bisedat me Zotin Ajn dhe gjithashtu si në nënkretare dhe Zotin Zariqi, që që kam qenë pjesë gjitha rjeda, gjitha bisedave dhe ndarjës e pushteteve, është që vendimi ka qenë drejt për drejt nga i pandikuar nga alianca për arminë e Kosovës Dekan Ferizaj dhe nuk kemi pasur pengesa nga qendra Uh, sepse ne kemi, kemi dit uh, dhe kemi njoft uh, situatën politike që ka mbretru në atë kohë dhe kemi mendu që uh, zidhja me mirë për qytetin dhe për qytetarit është uh, që PDK e të shkojnë në opozit sepse uh, se uh, kemi mendu që ka qene mirë për demokracinë E, ndërsa askush nuk mund të di se ndryshimet e tjera që si qerdhen edhe ndodhen, që është thashën në pa përfil për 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 për? për ato procedura, kjo do të të që mund të ketë edhe ngeci edhe, edhe do shtë edhe mos funksionim ashtu si që duhet. Mjënës, do të liti ishte klasi, falem deri për interviste me juaj në TV Logu, që kështë të dëruar këto është fundë e misionit tonë, falem deri që ishtë mëne dhe vazhdojnit të qëndrën e mëne.